sepse ky rast mo tani është komplet i pasqyruar edhe nga mediat. Ky rast mo nuk do asnjë lloj hetimi asnjë muaj, sepse gjitha janë fortë, është urdhërdhënës, është ekzekutori, madje ekzekutori po thotë që unë dal tregoj ku e kam shëhur edhe Kalashnikovin, që ka thënë mediave dhe ku e kemi bërë plan që të vritet me Kalashnikov. Pra, po duat fundit a dhëm, këtë ngjarje nuk... Ku e keni dëgjuar këtë deklarat? E keni pas edhe të Zoti Buzhala, e keni pas edhe të Milajm Zeka, e keni pas... Nga kush është thënë, nga kush është thënë dhe konfirmuar? Zotin Kajtazi, sheni Zotin Kajtazi ku thëtë në njëmit, me tjëmë tu në Kosovë, në mision të Kadriatik Elmendi, thëtë, mund ka telefonu vetë të rosë, më ka thonë, mund të tregoj edhe Kalashnikovin edhe ato i kam... Kushe ka telefonuar? Të rosë, nga Burgu. Qarë, vrasësi. Vrasësi. Zidoni. Granit Plava. Ka telefonu. Pra, këtu sistemi drejtësisë, sepse këtu është një konflikt mes dëvërtetës edhe sistemi drejtësisë. Sistemi drejtësisë, asë nuk është një gjendje... Tani ne nuk mund të konfirmojmë këto deklarata. Ne nuk mund të konfirmojmë këto deklarata. Këto nuk janë deklarata zyrtare, këto nuk janë deklarata zyrtare, nuk i konfirmojnë dot këto deklarata. Janë deklarata që une si gazetar më keni thirë, si gazetar që më keni thirë, si jurist. Dakor, ja. Unë që procesin që më duke pa. Dakor, më më them dhe unë që më ka telefonuar vrasësi dhe më bën këtë porosi, po kjo s'do me thënë që është e vërtet. Tani se njerëzit kanë hedhur shashkan media edhe për të marrë klikime. Po thirëne, janë dërprema një mu thirëne Zotin Kajtazi dhe ju tregon, dhe pi Kajtazi. Thirëne dhe ju tregon e ka thirë. Si është e mundën, si mundë t'japën e deklarat që se kam dëgju? Nëse ju pengon që e thëmë, unë e këtë atër o kënë regull, por unë nuk merem me... Ma kuptu ku e kam, Plorat, unë nuk duat të merem me sa e vërtet është kjo deklarat apo jo. Me këtë nuk mundem do t'a komentoj. Po përsa kohë që familia kërkon, pra që të zbatojt një lisht, t'arri deri në pikën që t'përmën ligjin, përse në gjithë këto kohë nuk ka biseduar prokuroria apo gjithë grupi që po meret në retimin e kësaj çështje me familjen? Keni pa dikun sistem drejtësisë që një person vdes dhe familja nuk njoftohet me procedurat? Keni pa dikun sisteme demokratike? Jo. Do të thotë, si pas sistemit tonë drejtësisë, nëse personi vdes, atër gjitha gjërat në besin dorë shtetit dhe askush duhet nga familja të informohet. Familja, ka një avokat? Ka avokat, por unë po mundon të adhëm, sistemi drejtësisë në Kosovë është katastrofë, është në gjendje të mjerueshme.